Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم من الله تجيث مشير شميت مشروسيت Falënderimet i takojnë vetëm Allahut, fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Me lejen e Allahut kemi filluar një cikël ku do të flasim për gjunahet e mëdha. Dhe tham mësimin e kaluam se këto gjunahe nuk mjafton thjesht ai istighfari, thjesht me thonë o Zot më fal, porse do i diçka më tepër, ka i disa kushte të tjera dhe këto gjunahe problemi i tyre është se i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka treguar neve dhe për dënimin që kanë ato. Në shumë hadithe kur është pyeti dashmion sallallahu alaihi wasallam se kush gjunah, kush gabim është më i madhi, e ka fillu e shirku billah, shirku. Çfarë është shirku? Ç'është ky gjunah që në shumicën e rasteve i dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka cilësuar si gjunahun më të mëdhej. Allahu me madhninë e vet çfarë thot? A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma dun dhalika liman yasha. Nuk ka dyshim se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e fal që ti bëhet ati shok, ti bëhet ati ortak dhe fal çdo gjë mas tyre. Pra ky gjunah nuk është thjesht se ti po kundërshton Allahun subhanahu wa taala, po bëj vepër të mëdha, po është një vepër të cilën Allahu subhanahu wa taala nuk ta fal. Edhe po nuk ta fali Allahu një gjunah, atëherë çështja është problem. Thot Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Ai cili i bën shok Allahut subhanahu wa ta'ala, nuk ka dyshim se Allahu ja ka bë ati haram xhenetin. Pra imagjino sa e madhe që ka puna. Nuk është thjesht një gjunah që nuk të falet, por se ka haram xhenetin. Wa ma'wahu an-nar, dhe se fundin ai e kanë zjarr xhehenemit. Përfundimin e kanë zjarr xhehenemit. Pra, Zoti me madhninë e vet na rujt, pa është gjë diçka shumë e madhe. Nuk është diçka që robi duhet ta lejë atë mas dore. Kur ka përmend Allahu subhanahu wa taala dhe ka fol për padrejtin, ka thon inna shirka la dhulmun adhim, me të vërtet shirku, me i bë shok Allahut, me i bë ortak Allahut subhanahu wa taala, është padrejtia më e madhe. I ditë prej ditësh i dashmion sallallahu alaihi wasallam u thot sahabeve, ela unabbiukum bi akbaril kebair, atë ju njoftoj juve për gjunahet më të mëdhaja. E thot e përsërit tre herë që me i thith sahabet dhe me i bë që ta ken vëmendjen ke i dashmion sallallahu alaihi wasallam më shumëti. Kalu bela ja Rasulallah, pa tjetër i dërgumi Allahut, dhe thot el ishraku billah, me i bo shok, me i bo rtak Allahut subhanahu wa ta'ala. Në një vend tjetër i dashmion thot i gjiteni bu, largohuni, i gjiteni bu seba almu bi i kat, largohuni atyne 7 gjunaheve që të bëjnë ty prej banorve të zjarit, prej atyne gjunaheve që të shkatrojnë ty.
i ka qujtë shkatruse, i ka qujtë gjunahe shkatruse, gjunahe dëmtuse, gjunahe të cilët të bëjnë ty tjesh për banorve të zjarit gjehenemit, thot e shirk. Gjoja parë shirku, gjoja parë me i bo ortak Allahu subhanahu wa ta'ala. Qfarë shirku? E ka thoni dashmion sallallahu alaihi wasallam, en te gjale lillahi nidden, wa hua khalakak, ti bosh zotit tënd ortak edhe ajt ka kryu ty. Pa imagjino, Allahu me madhninë e vetë, ka dhonë, ka kriju, ka dhonë mjërësit e mdoje dhe ti të shkosh të falenderosh tjetër këngë. Ti të shkosh të i përullet tjetër këngë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Të morësh dhe të adhurosh tjetër këngë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra kjo është ajo gjoja më e madhe. Shirkun, duke marrë shkas edhe nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, e ka nda në dy kategori, shirku i madhë edhe shirku i vogël. Pra janë dy kategori. Ajo që quhet shirku madh, ajo gjunah i pafalshëm. Në qoftë se robi vdes duke e bërë këtë gjunah, ka përjetësi në zjarrin e xhehenemit. Nuk mjafton thjesht që ti thush la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Nuk ka meriton adhurimin tjetër këngë përveç Allah subhanahu wa ta'ala, dhe se Muhamedi është i dërgumi i ti. Thjesht në qoftë se ti nuk i ruhesh disa gjërave të cilat ta shfuqizojnë ty këtë besim, se thush unë adhuroj, nuk e meriton adhurimin tjetër kush përveç Allahut, edhe të shkosh ti ti përulesh i guri, i druni, i venit mirë, këto dyja nuk puqen me njona tjetërën. A këto është problemi, se kjo gjo, kjo vepër ta shfuqizon ty këtë vepërn e mirë, si që është fjale të uhidit njësimit Allahut. Në një anë njësoj, dhe në një anë, ja ja pa tributë të tjetër kujtë përveç Allahut, këto të dyja nuk shkojnë me njona tjetërën. Dërsa shirku i vogël, si kur se thot i dashmion, akhwaf ma akhafu alejkum e shirkel asgar, gjoja ma së shumë ti që e akam frikën juve, a shirku i vogël. E pyten dashmin ton, kush është shirku i vogël? Ka thonë, sy e fajsia. Me shkuti, me u falë dhe me bosi, kur ti je i përkushtuum, ai shumë dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. E ne fillon, mashallah, si u falë ka ky. Pra, me bo një vepër për sy e fajsi. Shko në është a jep dikujt edhe, me të regu i qik, mundësish, e filoni, hajde se kam i gjotë mon dhe për ty kam i diçka, me ja të regu. Ku i dashmi on sallallahu alaihi wasallam, na urdhon me e thot, derisa ta japësh në atë mënyrë që as dora majt nuk e di se sa dha dora djath. Pa me e bo sa më të fshet punën, jo me hap të dha, e, di qa bona sot mërë, bona këtë, shkova vizit këtë mu, sy e fajsia, pa me e të regu, si kur ti qëfar ke bo, edhe sy e fajsia, e fshin punën, ditë në kiametit, Allahu subhanahu wa ta'ala, ka për të thonë atyne që e kanë bo i punë për sy e fajsi, shkojnë i merë një shpërbimin ka ata që ti, ju e keni bo këtë vepër për ta. Edhe ka konsideru i dashmion sallallahu alaihi wasallam sy e fajsin prej shirkut të vogël. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina tad'una min dunillahi ma yamlikuna min qitmir. Ata të cilët ju i adhuroni përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, i thirrni, u kërkoni atyre përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, nuk posedojnë as i gjë më të vogël. Nuk kanë gjë në posedim. Kur robi shkon me i varra në thotë, o filoni, o fisteku, duke bo dua, a duke ju lut robëve, atë të cilët nuk e kanë ata në dorë. Nuk kanë, në s'posedojnë. As kushi nuk posedojnë me të bo mirë ty, me të bo keqë ty. Atë e ka në dorë Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ku ju i luteni atyne, sikurse e shikoni shpeshherë, jo që siç adhurojn budën ose mendi që adhurojn lopën, në vende të tjera ose në një vend të mirë, shkon ti në i bo lutje, i bo dua atyne. Ço thot Allahu, la yasma'u du'a'akum, nuk ja ndjejn juve lutjen tuaj. Lutu sa dushti. Wa law sami'u mastajabu lakum, edhe në qoftë se ju ani gjën lutjen, nuk kanë mundësi me ju përgjigj. Edhe në qovë sa i vdekmi ta një gjonë ty, lutin të ata, s'ka mundësi me të përgjigj ty.
Edhe kjo vlen edhe për ata të cilët shkojnë edhe rrin duke thonë, oj dërgumi Allahut na bëkat. Edhe për Resulullahin sallallahu alaihi wasallam nuk vlen që me i kërku atit s'ka gjo më ndor. Pra ne lidhja robit duhet jetë vetëm me Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe duhet largohet nga çdo lidhje me të tjerët. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Prej formave vëllezën dashun të shirkut është kur ti i dhe veshin një gjoni person i cili thot kjo halal, kjo haram, i cili nuk ka dije, nuk ka njohuri, dhe fjala e tij kundërshton fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pra Zoti e ka bëj gjë halal, ai thot ty është haram. E Zoti e ka bëj diçka haram, ai thot ty hase me pi çik nuk ka problem. Më bëj çik nuk ka problem. Çfarë ka thon Allahu subhanahu wa taala? Njerëzit ittakhadhu ahbarahum, i morën dietarët e tyre, wa ruhbanahum, edhe murgjit, erbaben, zotra përveç Allahut subhanahu wa taala. Hebrejt, kur e njihun këtë ajet, shkun ke profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i than, po ne nuk i kena marr dietarët ton zotra. Edhe u thot profeti sallallahu alaihi wasallam, a nuk kishit ju që kur ata u thoshin një gjë për një gjë halal, edhe ju e merrshit halal, e për një gjë tjetër haram, ju e njohshit, pra leshit fjalën e Allahut dhe merrshit fjalët e këtyre njerëzve. Po tha, po atëherë kjo është adhurimi që ju bonit atyne. Kur ti e një gjën, Allahu thot i gjo, a i robi thot i gjo tjetër. Edhe ti merë fjallën e ti dhe dhe lenë fjallën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Zotin me madhnin e vetë në rujt. Pra, aty ku kundështohet Allahu nuk ka më bindje. Aty ku kundështon atë që e ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala halal ose haram, a e kundështon atë, atëherë nuk lejohet me ju bindë atyne në këtë vepër. Ominën nasi me një të khidhu min dunillahi endaden ju hibbunahum ke hubbillah. Pre njerëzve ka të cilët marrin zotra përveç Allahot dhe i dun ata si kur se dun Allahun. Robi nuk e bën një vepër vetëm se nga dashnia me e bo ate, e don një diçka. Dhe kur robi don tjetër kënd përveç Allahot subhanahu wa ta'ala, fillon dhe i bindet ati. Thot që e Kuthejmini, kjo është një sprove modhe për besimtarin në këtë jetë. Se i gjen njerëzit duke vrapu mas lekut, janë bo sklever të lekut, janë bo sklever dynjas, janë bo sklever të popularitetit. I bo të sa gjona që ti njëhet zoni sa më shumë. Atë fitlojt mori lek sa më shumë edhe spyt më për halal dhe për haram për asi gjo. Pra o bo robi sklever. Pra duke dash më shumë gjonat e dynjos, atëhere ka fillu robi duke u largu nga Allahu. Edhe kjo është fut edhe është bo prej shirkut. Është prej shirkut kur robi e don një diçka tjetër në është ta dhe më shumë se sa don Allahu subhanu ta'ala. E barazon dashurin e ti për lekun, dashurin e ti për dynjon me dashurin dhe Allahu subhanu ta'ala. Dhe ku është dalimi, sepse kur bie ndesh udhëzimet e Allahut subhanahu wa taala, ajo që ka urdhëru Allahu me vepru, dhe pasunia ose dynjaja i jep përparësi dynjas dhe pasunis ndaj bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra merr kët edhe lën fjalën e Allahut subhanahu wa taala, Allahu me madhninë vet na rujt. Çfarë veprash janë shirqe? Kush konsiderohet shirq? Po prej shirku tash me therë kurban për tjetër këndë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Me bo kurban për filan vorë. Me bo kurban për ditë në verës. Për të madhuru i diçka përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Për të madhuru një vend tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu i thot dërgumit ti, kul inna salati wa nusuki, thua jo Muhammed se namazi im, kurbani im, mahjaja wa memati, jeta dhe vdekja ime, janë për Allahun subhanahu wa ta'ala, la sherike leh, nuk ka shok, nuk ka ortak ai. Pra adhurimi im, është vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, i pashoq. I dashmion sallallahu alaihi wa sallam,
Thot, la anallahu men dheba hali gajri la, e ka malku Allahu atët që therë kurban, për tjetër kënd, kurban madhërimi, se ti mund therë është kurban, se të vinë miq. Ke respekt në njonit, theri kurban. Klindi ty fmi, boj i kurban, u martove, bone i kurban. Nuk ka problem tu. Kur qështë i ashtë, për respekt, kur qështë i ashtë, diçka normale, amo në qovë së ashtë, për madhërim, duhet pa tjetër që kur ndërtosh dvesh temelet e shpis, therë shi kokë gjeli ta futosh aty, ose noshta kur varrosi njeri, ose për shkak të i veni, kur e pyti i shko njoni profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, kam bo njët me therë kur banë filan ven, e pyti i dashmion sallallahu alaihi wasallam, a ka pas aty na i idhull i cili u adhuronte, tha jo, a kanë pas shku, do më thonë, që e kanë pas, do më thonë, si shenjë të mirë që me e therë kurbanin aty? Sa jo, a ka pas në i fest, të cilër përshkak të saj fest e e thershin kurbanin aty? I tha jo, atëherë shko dhe qoje në vend të atë zotimin tëndë. Pra, a ka pas në i fest, ose në i gjo që o adhuronte, këto morri, ka pas, sepse është e vjetër. A i mahet si ven adhurimi me koha, që adhuroshin idhuj. Atëhere, nuk bën me shku me therë kurbanin në një ven në cilin ka qenë adhuru tjetër kush përveç Allahut, ose ka pas në i fest prej festave të cilat i festonin në paganizm. Amo, jash këtyre, qarë ka respekt, të erdhen miqt, therë kurban, për mjekpritje, për gosti, për qefin tatë, nuk ka si problem. Problemi është thjesht, kur ti në vend që thush bismillah, thu e bona njëtë këtë kurban, përfilon ropë mirë, e përfilon vend mirë, këtu është problem kjo punë. Gjithashtu, prej llojeve të shirkut është me varë byrzylyk, për me largu, ose varëse, me largu jo si unë e keqë, jo të keqen, i dashmion sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditësh pa njonin prej sahabeve edhe kishte ti byrzylyku bakri në dorë. Edhe e pyeti dashmion sallallahu alaihi wasallam, çfarë kjo? Pra robi nuk duhet që të nxitohet në gjykim. Po të pyesi i herë, ta mori vesh, çfarë është? Edhe i thot ai sahabiu, e kam për dobësimin. Një lloj smunje ose tip msyshi që sikur kotët robi dobësohet. Edhe i thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, hiq e thot, se ajo nuk ka për të shtu ty vetëm se lodhje, këputje. E nëse ti do të vdesësh me atë në dorë, nuk e për të pas lumturinë ai herë. A çështje me rrezik. Pra robi në qoftë se vën një diçka prej këtyne që me largu si unë e keq, me largu të keqen, a me varë si çdalin që japin si sy, do më thonë fosforshente njërë diçka blu si blu e hapët, shu që i shesin, i vejnë makina, ose në është ta i bëjnë unaza, ose në është ta i varin, gjasme me largu si unë e keq, të gjitha këto janë prej shkaqeve, të cilat nuk lejohen, edhe futen tek shirku. I dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot, man ta alla ka të mimeten, fe ka të eshrek, a i cili vari nusk, vari diçka i mburoj, të tjilë thot ka bo shirk. Tu, djetarët kanë ra në diskutim, kanë diskutu qeshtje në qovë se është një diçka e shkrujt me Kur'an. Me Kur'an, edhe duat kuptushme. Këse ka pas për e tyne djetarëve të selevit të cilët e kanë leju një gjotë tjilë. Mirë për problemi arë se robi, po jo do futet në banjo. Jo në është do shkojnë venet kia, në është e lidhë besimin ke kjo qeshtje, ke kjo nusë. Që mund t'i thonë, pra ndaj e mirë ashtë, sikur se ka thonë edhe Ibn Mesudi, sikur transmitohet nga Ibn Mesudi, që nuk bën me i varë këtine tila gjona. Po, robi mund të kënoj Kur'an, mund të ledzoj Kur'an, këto shkaqe kanë hardhë, sepse janë shkaqe të lejume. Êshtë si puna ati, që kure të pickoj akrepi, shkoj dhe i ledzoj surën Fatiha, edhe i thot i dashmion, ku e diti se kjo është rukëje, do më thonë diçka që ledzohet për shërim, pa, ledzimi i Kur'anit, duat të cilat janë transmetu nga i dashmion sallallahu alaihi wasallam janë gjona të lejume.
në është ai kënë robi vetë, vetës ti, në është ai kërkon ai tjetëri që me jaknu, nuk është problemi ke këto. Amo, që tri edhe të alqoj besimin e ti, ke gjona që i varë, edhe i lidhë, i varë murë, jo, kjo nuk bën në fejnë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, me kërku bereqetin, te ki gurë, ke i dru, me shku me u fërku, me shku me... Me ilon robën aty, mere lene, fërkoje robën i qika aty, ke dervish Hatixheja. Të gjitha këto gjona nuk lejohen. Një ditë prej ditësh kur sahabët ishin me profetin sallallahu alaihi wasallam, edhe në kohën e gjahiljetit kanë pas një pemë në të cilën varnin armët. Kërkoshin bereqetin. Edhe i thonë sahabët, i thonë, i gjallëna dhata enwatin, kema lehum dhatu enwat. Në boneve, një pem në cilën të varim neve të kërkojmë atë bereqetin, si kur se kanë ata, mushrikët, një pem t'il. Edhe i të qaj thot profetis sallallahu alaihi wasallam, Allahu është më i madh, Allahu ekber. Thot ashtu si kur se thanë bëni Israilët Musajt alaihi wasallam. Bëni Israilët sa kishin dal ka deti, sa ishte myt faraoni. Sa kalun detin me Musajn shpëtun, kur kalun afri popli kishin i idhull ata në adhuroshin. Edhe qëfar i thonë Musajt a.s. E kënë Kur'an, i gjallëna ilahen kema lehum alihe, në bon edhe i zotë që ta shohim, si kur se dhe ata ka një zotë. Direkt, sa kishin dalë, ta shti e pan shenjen, e pan mrekullin Allah që u qau detin. Edhe, bon shirë, edhe qëfar i kërkun Musajt një diçkat modhe, në bon edhe i zotë. Edhe këta i thonë, në bon edhe neve i ven, ku t'i varim. Edhe qëfar i thot profetis arënsem, that ashtu si kur se than populli Musajt, Musajt a.s. Edhe në vazhdim të hadithi thot, letët të bian në sunën e mën kablikum, do të ndishtë një ju atë shembujn e atyne që kanë qenë para jush. Pra, nuk ka bereqet, po deshep me kërku bereqetin, kërkoj e bereqetin ke libri Allahut, kërkoj e bereqetin ke namazi. Kitabun unë zile, i lejke Mubarek, libër që të ka zbrit ty, ka bereqet, ka mirësi në te. Amo, qkosh dhe ta kërkosh, duke u forku me i gure, me i dru, duke shpresu bereqetin, ke i vor, kjo nuk ka lidhje me fena Allahut, subhanahu, wa ta'ala. Gjithashtu dhe zëndashun, kërkimi mbrojtjes, kanë pasjen më përpara, ku shkoshin me i vend të pashkel, kur do fleshin, do leshin, plaçkat me i vend, thoshin, o ti banor, o ti zoti, këtë kësaj lëndine, në ruj neve. Edhe ka thonë Allahut, subhanahu, wa ta'ala, në Kur'an, ku e përmend që gjindët kanë qenë disa njerëz, disa prej njerëzve, wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna bi rijalin min al-jin, kërkoshin mbrojtje tek disa prej gjindëve. Fazaduhum rahqa, edhe kjo nuk e shkaktoi aty në vetëm se lodhje e kotje. I dashmi jon na ka mësu kur robi shkon edhe i ul plaçkat me i vend, edhe ka fryk ose të pashkel, të pabanu. Qëfar me thonë robi? Me thonë e udhu bi kelimati lahi tamati min shërri ma khalak. Kërkojmë brojtje në Allahut subhanahu wa ta'ala dhe me fjalët e ti të plota që të mruj ka shërri i asaj që e ka kryu. Qëfar thot i dashmion? Ate nuk ka për të ngërmu në gjo e keqe deri sa të largohet prej ati veni. Gjithashtu prej shirqeve është kur robi e kërkon brojtjen dhe ndihmën prej njerëzve, prej gjindve, sidomos prej atyne që kanë nuk kanë gjonë dorë. Në është ati mund të shkosh të ti kërkosh ndihmën i personi i cili kanë dorë, i shkon fjala. Me njetin që ky është thjesht shkak edhe jo vetve plus në vetvete, po thjesht shkak, dikushi i shko fjala, kam ish, njef për shemull, i kanë bo padreci, e kanë ka padrecisht, e kanë shumë polici, edhe ka fjalë i njef shkon, dhe më thonë me i largu, me i heq këtë zulum, këtë padreci. Nuk ka problem, është thjesht sebeb që je duke e marë. Amo me shku ti ke vorri filonit e vorri fistekut, e me i kërku mbrojtje, e na ruj ka çdo e keqe, e na jep neve riskun, të gjitha këto janë prej shirkut, Allahu me madhnin e vetë, na rujt neve prej këtyne gjërave. Prandaj vllai dashun, robi duhet ta ketë besimin, ta lidhë besimin e ti me Allahun subhanahu wa ta'ala. Robi të mirën
duhet t'ja kërkoj Allahut. Mbrojtjen nga e keqja duhet t'ja kërkoj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dikush i kishte varri pal bri në shtëpi, siç i varrin njerëzit. Dhe i thon, po mirë, këto brinjët, a e ruajnë dashin nga syu keq? A e kap syu? Syu keq, a e kap dashin? E kapot tha. Po mirë, këto brinjë si bon fajde dashit me rujt ka syu keq, e do të ruajnë shtëpinë tate? Pra robi nuk do të mori tilla shkaqe që me rujt veten e vet, por se veten e vet ta ruaj me ato të cilat na kanë hartë neve ne janë transmetuar nga i dashmijon sallallahu alaihi wasallam, prej lutjeve, prej duave, prej leximit të Kur'anit që janë zbraz shtëpiat tona nga leximi i Kur'anit dhe nga ndëgjimi i Kur'anit. E si neve do të kemi hajër në shtëpitë tona kur ne lutje nuk bëjmë, dua nuk bëjmë, namaz noshta nuk falim në për shtëpia, po lexim Kur'ani s'ka, po duan kur hym shtëpi, kur del ka shtëpia, kur flej gjum, kur çosh nga gjumi, me i kërku mbrojtje Allahut. Profeti sallallahu alejhi wasallam i kërkon të mbrojtje Allahut, ju kënonte, ju bën të dua Hasanit dhe Husejnit, nipa vetë vetë. Prandaj vlezën duhet që ta lidhin veten tonë me këto gjona dhe të folim njerëzve në mënyrë që mos talqojnë veten e tyne në këto besime. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala ta pastroj besimin tonë. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që bashkari kështu si kurse jemi të nabashkojnë në gjenetet e larta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.